Kënjeri është agresiv. Kërcënon kryeprokurorin e SPAK-ut. Ti në qofse li jashtë. Me argumenta, me prova dhe me fakte, sepse sipas presidentit Meta ka thënë, po sipas atij. Dhe nuk e ka kundërshtuar prokurori, ka thënë unë kam personale me Ilir Metën dhe do ta dërgoj në punë. Në momentin që vrau vetën, që u quajti vetën pafajshëm. Edhe Stalini, kur i thanë ke vrarë miliona, tha, një tragjedi, tha, miliona janë statistikë, tha. Tashi, po e kapëm në këtë prizëm, gjithmonë i gjejmë fjalët neve për t'i dhënë të drejtë vetes ose kauzës që mbrojmë. Por, ti mos harro edhe këtë. Meta në ndryshim nga ajo që pritej, se unë vërtet jam me atë që nuk mund të tërhiqe jashtu presidenti i Republikës, sërse në përveç Ramës, që është akoma në fuqi, ne i kemi futur qëtë gjithë në burg. Dhe kjo është një minus i madh për ne si komp. Po është një minus i madh edhe për ata që nuk e respektojnë atë karige që marin.